Të gjitha shoqatat e biznesit janë bërë bashkë për të kundërshtuar liberalizimin e tregut të energjisë që nisë nga 1 janari viti 2022. Ata argumentuan se qëfar pasoja është do të silte dalja në treg të lirë mbi biznesit, e mbi 7.000 bizneseve. Shoqatat e biznesit shqiptare dhe të huaja, pasi u njohën me këto ndryshime, kundërshtojnë këto masa. Pasi, këndryshim do të silë si pasoj. Rritjen e ndjeshme të kosove të prodhimit, të kosove të shpërndarjes, të magazinimit të mallrave dhe produkteve. E gjitha kjo do të reflektojnë në mënyrë të pa evitueshme rritjen e të shmime të produkteve në tre guvëndas. Rritja e kostove të prodhimit do të siel ullje të prodhimit, ullje të importeve dhe eksporteve, duke rezultuar në një të kurje të ekonomisë shqiptare, e cila do të pasohet me ulljen e punësimit dhe me ulljen e kontributeve dhe taksave. Vedëm kjo të rrezë përmban mbi 150.000 punësuar, që do të thotë që impakti uh, le të themi në produktivitetin e fabrikave ose industrive tona, po edhe të gjithë subjekteve ekonomike është shumë i madh. Komuniteti i biznesit kërkon që rritja e çmimit energjis të energjisë të reflektojë vetëm pjesën e importit që kryhet dhe jo atë të prodhimit vendas. Nëse qeveria nuk do të reflektoj, si përmarë si të thonë se do të përshkalzojnë qëndrimin duke nënkuptuar masa edhe më drastike si pezullim të punës. Subjekte trektare janë gatshme të përbalojnë atë pje, me të burse, atë pjesë që ne importojmë, që ofse importi është 18%, 20%, 30%, apo sa doj që mund të jetë kjo vlerë si pas nevojave të vëndit. Por jo, blerjen e energjisë nga hidrocentralet publike, pak të në përsa ko, ne kemi dhe një vendim këshilit ministrave, që ka shpalur emergjensën energjitike në vënd. Protestat janë të themi faza fundit e një ezaurimi të gjithë procedurës ose të themi dialogu që ne kërkojmë rrallë parë pa tjetë që nuk përjashtohet, ashtu si që edhe fazat të tjera dhe gjërët të tjera që mund të evolojnë. Në kushtet e krizës së qmimeve të energjisë që ka prej kur tregun e huaj, qeveria vendosi të vjoj mëtej procesin e liberalizimit, duke detyruar që mi 7.000 bizneset të mda të paguajnë energjinë si pas qmimeve të bursës, që aktualisht këto tarifa janë të trefishuara. Pas këti qëndrimit të shëqatave, Ministria Energjisë ragoj duke thënë se du të analizoj kërkesat e biznesit për të patur një qasje pozitive ndaj tyre. Në ditët në vijim do të publikohet dhe cili do të jetë vendimi i ministrisë.